Është natë për jashta, është ora 10 i darkës dhe ne edhe na u tek që të dalim. Edhe të shumë që do gjem hapur dhe që do gjem bymë në qytet, po beso se do gjem hapur. Shpresoj. Jemi bërë edhe të bukura. Edhe unë kam vend zica, po zizëlloj, zizëlloj. Edhe kështu. Dhe jam ishte mi, tani kemi ardhur në qendër, shiko çfarë bukurie. O, zot çfarë bukurie. Qyteti im është shumë i bukur natën. Edhe sot do ta shijoj, do kënaqem. Dhe të dashur mi, shikoni këtë shatërvan të mbrekullueshëm. Shikojnë ku kam i bur, do njomen, do njomen. Po zbres më mirë se do njomen. O, është sa i bukur, është sa i mbrekullu shumë është. Bria, kjo është qendra e qytetit. Kjo është simboli i qytetit ti. Më thëmë, në qokë se ju e shikoni, po të loj simboli, kjo është simboli i qytetit të Rendsit. Hans, quhet në, do me thëmë, eksaktësisht në frëngjisht, po rejnë që temi në shqiptarë. Edhe, ajde afroni, afroni. Afroni që përsa e sa sa më kur duket më afër. Afroni. Dhe këtu është, duat ju tregoj, dhe me thëmë plakën që tregon historiku në kësaj, dhe me thëmë që nuk e kujtë, nuk e kujtë paka shumë, po hajtë se dhe ta shikojnë. Atere, ku ka shumë embra të ndryshme, njëra këtë tu që është, ujë mbretëreshë, se kujtë mbretëreshë, restoratorën, dhe me thëmë, thot diçka për historinë e saj, në qofse e kuptoni se çfarë thot, në qofse e dini kuptimin e saj, ma dërgoni në koment, sepse unë nuk ja kam idenë se çfarë thot.
Haide! Edhe, dhe është nga të gjitha anën, nuk është vetëm nga kjo anë, i kanë nga të katër të anët të jësoj. Haide! Statuja shumë të bukra, për shembull aty është një femër që domethënë shurur me besoj që me një të shira diçka, edhe femra duke domethënë që është nudo, nuk e di pse francezët i pëlqejnë shumë nga dy burra aty lart që po i bie me çeka në kokë. Po, dhe ajo në qendër është domethënë si një njerëz me krah, me një kuror në dorë, është shumë gjë e bukur dhe veçantë. Edhe këto lulet janë shumë të bukra të maniqme. Qytetit edhe këtu ka lokale të ndryshme, bare të ndryshme, pizzeri, fast food, restorante, më thënë edhe kjo është një pjesë tjetër e bukur, po unë gjithmonë kafën e ti, dhe më thënë afër Shatërvanit, kushte Shatërvanit, po sot të ham darë të në poshtë, do kërkoj një vend të mirë për të bërë pizza, sepse sot më hajt pizza. Dhe kjo është vendi që doam pizzat, më kanë rekomanduar, më kanë thënë që bën pizza shumë të mira. Erë parë që po vi këtu do ta provoj një. Nuk fitoj asnjë gjë nga kjo reklam, thjesht po tregoj se çfarë jam duke bërë tani dhe ku do ulemi. Vazhdo. Toni, qendra është lot. Edhe njerëzit më shumë dalin, sepse ditën janë në punë, edhe
Normale, kush ka kutile i fëmi, ose kush nuk ka fëmi, dalin vetëm. Ne që kemi beba, i marim me vete. I'll see.